Çmimet e naftës e benzinës kanë shënuar dy ulje të njëpasnjëshme këtë vit, ku rënë aktualisht me rreth 10 lekë në nivelet 177-179 lekë për litër në pikat e karburanteve. Ulja e parë ndodhi në muajin maj, ndërsa e dyta gjatë javës së fundit, me çmimet që u paksuan me 5 lekë, nga afërsisht 183-185 lekë në periudhën paraardhëse. Rënja detyrohet uljes së çmimeve të karburanteve në tregjet ndërkombëtare ku çmimi për fuqi luhatet prikosh në vlerat afërsisht $75. Ndërkohë që përsëri kompanitë shqiptare të karburanteve reflektuan me vonesë dhe jo të plot këtë rënje. Sa për të cilë një shembull, në majin e vitit kaluar, kur çmimi i naftës për fuqi në bursat ndërkombëtare luhatej në kuotat $77, çmimi i shitjes me pakicë në Shqipëri shkoi deri në 170 lekë për litër. Po ashtu, në vitin 2019, kur çmimet e naftës në bursa qëndronin rreth kuotës $75 për fuqi, çmimet me pakicë në Shqipëri ishin në nivelet 172-173 lekë për litër. E njëjta gjë kishte ndodhur edhe një vit më parë, në qershor të vitit 2018, kur nafta në botë u ngjit në $80 për fuqi, operatorët shqiptar reflektuan më një herë, duke e shtrenjtuar karburantin me 5 lekë për litër, nga 172-173 në 177-178 lekë për litër. Teksa nga korriku deri në mes të shtatorit 2018, nafta në bursa ra në rreth $70 për fuqi. Kompanitë shqiptare nuk e reflektuan uljen për ta kthyer përsëri në nivelet e 172-173 lekëve. Por megjithatë, dy uljet e fundit, çmimi i shitjes me pakicë të karburanteve në Shqipëri mbetet mjaft i lartë, jo vetëm krahasuar me rajonin, por edhe me vendet e zhvilluara. Në Serbi, çmimi i naftës me pakicë këtë javë është 1.703, ndërsa i benzinës 1.609 lekë. Ndërkohë në Greqi, çmimi i naftës me pakicë është shumë më i ulët, në nivelin 1.612. Megjithatë, ky shtet shënon nivel shumë të lartë të çmimit benzinës me 1.864 euro për litër. Në nivele të ngjashme prej 1.6 eurosh për litër, nafta shitet në Gjermani, Belgjik apo Francë, përkohë që edhe më lirë, kuotën 1.5 euro për litër shitet në Austri, Kroaci apo Kipro. Më shtrenjtë se në Shqipëri nafta blihet vetëm në pak shtete, si Zvicra, Finlanda apo Danimarka, mbi nivelin e 1.75 euro për litër. Operatorët shqiptarë justifikojnë çmimet e larta me barrën shumë të lartë fiskale që ka tregu i hidrokarbureve në Shqipëri. Sa për mos pasqyrimin e rënjeve të çmimeve në bursa, tregtarët shqiptarë thonë se ata operojnë përmes sistemit rezervës tremujore, i cili nuk lejon reflektimin besnik të çmimeve ndërkombëtare.